Lia Kurikthehemi të dashur miq në këngë moj, jemi në natën e këngës blonjate këtu në Vision Plus. Dhe si që shini, jam këtu me Aurela Gaçe, në vetëm nga paneli artistëve e cila nuk ka kënduar akoma dhe jam e bindur që do të visti Love Vulkani këtu në skenë. Si do ja marim, lapçe apo këngë qytetare blonjate? Në fakt, kam vendosur t'i bëj të dyja sot. Të dyja. Njëherë më vjen rasti. Edhe lapçe, edhe këngë qytetare. Po. Dua të të pyes, me qënë se të kam këtu dhe të përfitoj nga rasti, me këngët Labe, kushti kam suar? Ka ndë një histori? Këngët Labe që në filim, mi kam suar gjyshrit, dhe ajo që më bënte mua të ndihesha pak ekstra, ishte se më ulnin në shilte, më ulnin në mes të dhomës, kur vinin krushit, edhe unë këndoja një këngë që do të këndoj sot, dhe me zi prisja të thosha një fjalë që si fëmi nuk e kuptoja. Thoshte, lidhe për kokë të satëme. Nga që qesh një të tjerët dhe unë me zi prisja të këndoja atë. Dhe edhe sot kam vendosur të këndoj për nderë dhe për kujtim të gjithë gjyshërve që na kanë mësuar këngët e bukura Labe. Ne me zi prisit të dëgjojmë ty, Aurela. Skena i gjitha për ty. Aurela Gaçe! E, po një sekund, një sekund. Kush do më mbaj? Jo. Kush do më mbaj? Ison. Ison. Kënga Labe do Iso. Të ngrejt do. Ti mund të mbash? Unë e mbaj, po. E mban? E mban. Shiko, nga gjithë këto vlonjat këtu, edhe qunat e orkestrës i kemi, gjysmat i kemi lebër. Po? Do më mbani. Lidhur si Fishek Gjerdani. Por, shiko, doja tëftoja pak një... Në veçan ti, atë djalin atje. Ervisin. Ervisin. Eja Ervis. Eja Ervis, eja. Eja mur djal. Eja se kam nevoj për ty. Hajde dajo, hajde. Hajde, sot do plasim lapte. Atje, atje, atje të lutem, atje. Në bal. Falenderit. Tani të mbaj ison unë. Të mbaj nga vëndim. Ti mbaj nga vëndim. Aurela Gaçe. Oke. No, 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 no,
Shumë të fortë për orkestrën e këngë Moj. Pra ndaj e bërë dhe unë, po e kam me atë fjallin e tjerë, me atë e kam. Një Duart Rokiti e dua, sikur t'ja kemi dhuruar se cilit për tyre. Për të gjithë. Se i kemi shumë të mirë. Mirë, si qdo herë e ke tundur dhe stonë të Moja Aurela. Doja ta tundi akoma, pos... Po ka akoma në fakt, ka akoma. Do të atundësh akoma, sepse do t'interpretosh tanin me një artiste legjend të këngës blonjate. Dhe është një nga këngët më të bukura, si që është mbi qërpik të syrit tëndë, sa bukur e ka thënë dhe poeti, do të ulem të pushoj mbi qërpik të syrit tëndë. Po flasim për dashurit vërtet, për ato ndjenjat që ta bën zemra tak-tak, bamba, sa po hap perden ajo vajza, kupton, jo si tani, malesin. Bam-bam. Po cila është ajo artiste me cilën do t'i interpretosh të këngë këtë duet? Ah, kam nderin, ndjeme privilegjuar, jo, nuk do t'a them, por do t'a them për para se t'vi në skenë. Okej, po. Si që the dhe vetë legend e muzikës qytetare Blonjate, shumë këngë të saj që ne këndojmë sot, i ka lënë zëri interpretimi i saj në skenë për ne. Dhe unë jam e privilegjuar. Tani, unë nuk do të them se kush është, vetëm do të filloj të këndoj. Edhe unë po ikim. Bëj mirë të ikim. Ikë them dhe unë. Sepse është momenti ju të dyjave. Dhe shumë e mirë. Faleminderit. Faleminderit. Kena për ju. Do të dalim monopatit, do të shkelim o për mi ves. Oh, do t'i puzo me mal të shpirtit, ata të dy si të zes. Oh, do t'i puzo me mal të shpirtit, ata të dy si të zes. Mi qërpik, mi qërpik o të syritan, do të ri, do të ure, do të pushoj. Mi një te, Thank you.
Blonjate, dy gjenerata të ndryshme këtu në Këngëmoj. Unë futem në mesin tuaj, eja këtu. Shkojmë në qendër të skenës. Kleopatra Dokle, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Aurela, faleminderit për këtë pritje fantastike që rezervove Kleopatrës, e cila ka dhënë kaq shumë kontribut për vendin tonë. Unë kam mësuar kaq shumë nga ky zë, nga ky interpretim magjik. Jam emocionuar që pata fatin të jem këto pak minuta me të në skenë. Dhe ishte një kujtim shumë i bukur. Të falenderoj. Dhe ti si magjike, ke ecur mas magjisë.